Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, së bashku me zotrinë e parë, Prindon Sadriu, kanë marrë pjesë në pritjen zyrtare të organizuar nga presidenti Biden dhe zonja e parë Biden, aleancë që qëndron në themelet e shtetit tonë. Faleminderit presidentit Biden dhe zonjës së parë Biden për mikpritjen dhe bashkëbisedimin, ka shkruar presidentja Osmani. Ajo është takuar edhe me sekretarin amerikan të shtetit Antony Blinken në New York, të cilin e falenderoi për mbështetjen e palëkundur të SBA-s, duke shtuar se ai është një përkrahës i palëkundur i popullit të Kosovës. Presidentja në një diskutim në Këshillin për Marrëdhëniet të Jashtme në New York tha se Kosova është shteti më demokratik në rajon dhe kampion për sundimin e ligjit. Osmani foli edhe për sulmin terrorist në Banjsk të një viti më parë. Serbia committed an act of aggression through paramilitary forces. Nga ajo që është konfiskuar në veri, kur terroristët u larguan, dokumente, harta, armë, të gjitha treguan se qëllimi ishte të aneksonin veriun e Kosovës. Ata deshën që kur të ulemi të dialogojmë në Bruxelles të ngrihet çështje tjetër, kur cilën pjesë të territorit ta marr. Osmani tha se në vend se t'i lejoj qytetarët serb që të ecin përpara në një shoqëri multietnike siç është Kosova, Vučić po përdor metoda nga e kaluara që t'i mbaj peng që të ketë ndarje e jo integrim. Fatkeqësisht, për shkak të presionin ndaj qytetarëve serb që jetojnë në veri, kishte një bojkot i detyrueshëm. Ne ju dhamë edhe një shans. Vučić kishte premtuar se nëse serbëve u japet edhe një shans, nuk do të ndërhyjë. Ata nënshkruan një peticion dhe organizuam sërish zgjedhje, dhe ai sërish ndërhyri dhe nuk e mbajti fjalën e tij, dhe sërish kishte bojkot, dhe kryetarët nuk u ndryshuan. Presidentja Osmani po qëndron në SBA në kuadër të javës së nivelit të lartë të Kombeve të Bashkuara.